Përshëndetje. Përshëndetje miq të Spektrum. Kjo javë kishte në brendësinë e saj edhe përkujtimin ose më mirë të them, ishte një moment jubilar i një çlirimi të një nga kampet më famkeq që ka pasur bota, një nga kampet e çfarosjes, i cili është simboli jo vetëm i çfarosjes së hebrejve, por i një krimi makabër, i një krimi kundra njerëzimit, nga më të mëdhenjt, por i ekzekutuar në Evropë, i ekzekutuar në kulmin e qytetërimit. Ishte pikërisht 27 janari i vitit 1945, kur trupat sovjetike çliruan kampin e abandonuar nga nazistët, kuptohet, në Auschwitz-Birkenau. Ishte një kamp i cili në brendinë e tij kishte çfarosur miliona njerëz, shumica e tyre ebrej. Kur hynë sovjetikët, gjetën vetëm 7000 kufoma të gjalla, dhe midis tyre akoma me shpirtin në përdhëm dhe 1000 fëmijë. Aty pan krimin e jashtëzakonshëm, dhe gjithë bota ka dhe pamjet, i cili ishte momenti i ndërtimit të tillë kampeve kudo në Evropë, që ishin jo kampe pune, po kampe të çfarosjes në masë. Sot Auschwitz, Auschwitz-Birkenau, i cili është në Poloni, është një nga muzeet më fantastik, i cili është memorie. Memorie e gjallë e një nga masakrat, një nga çfarosjet më pa logjik, më absurde, po njëkohësisht edhe më kriminale që ka shpikur mendja e njeriu. U bën përkujtimet, ishin lider nga gjithë bota, u bën lutjet, u mbajtën fjalimet, u përkujtua, dhe memoria sot është krejtësisht e gjallë, ku njerëzit shkonin me trena, shkarkoheshin, dhe pastaj u jepesh një peshqir për të bërë dush. Në fillim ishin gra dhe fëmijë bashkë dhe burra veç, pastaj ka shumë u ngarkua ky proces sa i futnin me mira njerëz nëpër dhomat e famshme të gazit, dhe aty pastaj lëshosh gazit dhe vdisni për të djegur krematoriumet e tyre të famshme. Po më përpara i zhvishnin nga dhëmbët e harta, nga gjysdykët, nga flokët, nga senet që kishin e vetë. Nuk mund të bëhej krimi më i madh se sa kaq. Ky 75 vjetor që kujton këtë ngjarje të jashtëzakonshme dhe këtë kamp të jashtëzakonshëm, i cili nuk ishte se ishte i vetëm në Evropë, ishte dhe kampe tjerë, nuk se Auschwitz ishte vetëm, ishte dhe Mauthausen, ishte dhe kampe tjera, çfarosje, të cilët duke sikur të bënin punë dhe e shfrytëzonin një farë mënyrë edhe krahun e punës, krahun super të lirë të punës, duke vdekur njerëzit, duke u përdorur torturat nga më të mëdha dhe eksperimentet më të mëdha. Mauthaus, Buchenwald, shumë e shumë kampe të tjera, çfarosin. Kjo datë, e cila tenton gjithmonë ta kujtoj, ta sjellë ndër mend të njerëzimit pikërisht këtë krim të jashtëzakonshëm, sigurisht më ka detyruar dhe mua që të kujtoj edhe një nga aspektet fantastike të një shoqërie si kjo jona, e cila midis shumë gjërave që ne i kritikojmë shpeshherë, autokritikohemi, autosugjestinohemi në kritika dhe ne në përgjithësi, por ka një të mirë të jashtëzakonshme. Në këtë drejtim është një nga shoqëritë më të mira në botë, për mos më thanë më e mira në botë.
Dhe ne, hebrejt, u trajtuan jashtëzakonisht mirë nga një shoqëri e tillë, e qartë përmbi bashkëtesën, përmbi tolerancën dhe një shumë efekte tjera që kanë të bëjnë ndryshueshmëritë në etni, në religion, në racë. Hebrejt në Shqipëri janë dyfishuar mas luftës, ku në shumë vendet qytetruara, si bie fjala në Holandë, janë çfarosur. Holanda ka pasur 148.000 para viteve 37, 36, 37 dhe mas luftës dytë botërore i mungoni 100.000 hebrej. E solla këtë rast sepse në Shqipëri nuk ka raste të çfarosjes familjeve hebreje, përveç një rasti i cili është në Shkodër. Është familja Arditi. Një prej pjestarve tyre është edhe dëshmorë, shpallë dëshmorë nga regjimi dikurshëm, por me plot të drejtë, sepse ka dhënë jetën. Familja Arditi e psoi, sepse ishte e sketuar, ishte një familje shumë e mirë, e integruar në Shkodër, por veproi me vonesë dhe nuk pranoi që të fshihej gjatë kohës ardhes së Gjermanëve. Edhe pjesë e madhe e pjestarve tyre u ekzekutua në kampe, në përburgje, u çfarosë si shumë e brejt tjerë. Me gjithë të pati fatin që pëtonë të njeri për tyri që li kryoj familje, dhe njerëzit kanë punuar në punë të rëndësishme. Ato ishin familje shumë e mirë, shumë e regullë, ishin njerëz me bizneset e tyre, me nëshmërnin e tyre dhe e respektuar pikërisht në atë rrugën. Badra, por nuk u bë mundur shpëtimi i tyre pikërisht nga fakti që është dëshmi e tyreja që nuk pranuan aty për aty dhe të ndihmoheshin, të largoheshin përkohësisht që të shpëtonin jetën. Duke qenë se ishin edhe të skeduar jo vetëm nga gjermanët që e dinin, por kishin edhe letrat e Gestapos që vinin pikërisht nga pushtimi italian. Ajo ishte një familje e skedume dhe gjatë kohës italianë. Me gjithë këto dokumenta unë i kam marrë në arkivin e Muzeut të Shkodrës. Aty kam disa dokumenta të internuarish edhe shkodranëve të ekzekutuar në përkampet e përqendrimit. Unë kam pas babajnë në kampë përqendrimin, Prishtinë, bashkë me dy miqë ti, sidomos Hysh Zajnë, që ishte edhe kryetari i Komitetit Veteranëve, dhe që kanë kaluar të gjithë dokumentacionin e tillë. E me gjitha të, ky dokumentacion bënde fjallë edhe pikërisht për familjen Arditi. Atë familje e cila është e vetmja që e pësoj, u shkatrua nga pikërisht nazistët, nga pikërisht gjermanët, të cilët realisht duhet thënë që me Shqipërinë dhe me Shqiptarët nuk u treguan të ashpër si në shumë vendet tjera të botës. Me gjithatë, duke lënë minjan këtë arsye interesante të gjermanëve, duhet thënë që populli vetë, shqiptarët vetë, ishin ato që i fshehen, i integruan njerëzit e zyrave, shqiptarët kudo që ishin, ato familje cilat ishin hebreje dhe që dieshin që ishin hebreje, i transformuar në familje shqiptare të vërteta për t'i fshehur nga një persekucion i mundshëm, i cili nuk zjaste shumë, po të merte të qonte me njerë në kampet e përqendrimit, aty duhet disi. Fakti është i qartë, që janë shpëtuar mira familje. Duke këthyër në thojza, them, religionin, duke u transformuar një diçka tjetër, por duke ruar të jetën, për balë, një histerie të jashtë zakonshme naziste, e cita pastaj i qonte pikërisht në kampet e përqendrimit, për t'i eliminuar, përfundimisht fizikisht, për t'i zhdukur si racë, si etni, si kom, dhe që është një nga krimet më të mëdha që ka bërë qytetërimi, pikërisht në momentet moderne të tija. Këto dokumente, kam edhe shkrim të vitit 2013 për familjen Arditi,
ju do t'i shikoni si dokument, kur unë të bëj një narrativ timin, duke lexuar pikërisht atë shkrim, dhe me pamje të ndryshme të cilat janë patjetër nga kampet e përqendrimit, por edhe të dokumentave në fjalë, që tregojnë edhe realiteti për familjen Arditi, po njëkohësisht edhe krimin e madh kundra hebreve në luftën e dytë botërore. Ju ftoj ta ndiqni këtë narrativ time, e cila është shumë interesante për sa i përket faktit të familjes vetme hebreje, e cila pati fatin e keq të zhdukej pothuaj e gjitha gjatë luftës dytë botërore, gjatë kohës pushtimit nazist në Shkodër. Ndiqni. Vetëm një familje me origjinë të qartë dhe të plotë hebreje është burgosur, internuar dhe shfarosur në vitin 1944 në Dachau, dhe kjo është familja Arditi. Padyshim që në Shqipëri është një histori e jashtëzakonshme e trajtimit në mënyrë të mirë dhe mbrojtëse të familjeve dhe individëve me origjinë hebreje. Është një histori që na nderon në sy të botës qytetëruar dhe na fut në popujt më të qartë në jetën e kulturuar dhe të shpirtit tolerant dhe bashkëpunues për mirë në multikulturalizëm, por në mënyrë të veçantë në konceptin racor të këtij elementi. Duke u kthyer te familja Arditi, më duhet të shtoj fakteve për këtë familje dhe dënat e marra dhe dala për herë të parë tashmë në gazetën Sot nga Komiteti i Veteranëve i kohës, i cili i konsideron dëshmor dhe viktima të luftës dhe tregon në momentin e tyre fatkeq në vitin 1944. Polemika mbi këtë temë dhe mbi këtë familje në fakt që në fillim mund t'i përgjigjem me të vërtetën se ajo pjesë origjinare e brej që mbeti në Shqipëri u trajtua mirë nga shteti dhe nga shoqëria e kohës. Por polemikat e vetme nuk janë ndonjë gjë, dhe njërin prej pinjollëve të kësaj familje kam pasur dhe inxhinier elektrik dikur në fillimet e punës time rini. Ai trajtoi shumë mirë në atë kohë. Polemikat kanë nisur nëse është dorëzuar, spionuar apo jo kjo familje nga qytetarët. Kjo është një polemik jo vetëm e kotë, por dhe cinike, nëse kemi parasysh se nuk ka kur farë dhënë mirëmisit që kjo familje mund të kishte pasur në rrugën Badra, ku kanë banuar. Jo vetëm kjo, por dhe dashamirësi e jashtëzakonshme në një jetë kaluar pa probleme. Në dokumentat e veteranëve, të cilët përcaktonin dhe dëshmorët, herojt, të internuarit, të burgosërit, të vrarët, është dosja e posaçme e njerëzve të internuar në Prishtinë dhe Mitrovicë dhe pastaj në Dachau, Berlin dhe Buchenwald, Mauthausen e tjerë. Padyshim që ka firmat e vulat e Hyzajs dhe Jup Troshanit dhe normalisht që unë vetë personalisht di qartë dhe mirë këtë histori internimesh nga Gjermanët në vitin 1944, sepse dhe baba im ishte një prej internuarve të tyre, por i shpëtuar gjallë për fat timin dhe familjes time. Në këtë dosje të posaçme flitet në radhë e vendosur prej tyre për Dario Zhak Arditi, i lindur 1917, i arrestuar në dhjetor 1923 dhe burgosur në Shkodër, por pastaj është çuar në kamin e Prishtinës në majt 1924. Pastaj mbas 10 ditësh është dërguar në kampin e shfarosjes në Dachau në Gjermani, ku është eliminuar ose vrarë me gaz. Më pas vinë, po kështu emri i Leon Zhak Arditi në vitin 1923, po ashtu i arrestuar në dhjetor dhe internuar në maj 1924 me po të njëjtin fat. Pastaj vjen Luka Zhak Arditi i datëlindjes 1890, me po të njëjtin fat, pastaj Lucie Zhak Arditi e vitit 1910 dhe në fund Ugo Zhak Arditi i vitit 1927 që mbyll tragjedin e një familje hebreje në Shkodër. Të gjithë kanë vdekur në Dachau, ku vra apo vdiq dhe Zydi Mehmet Repishti, i cili u torturua në burgun e Gestapos në Shkodër dhe i ra fati i zi të vdiste edhe ai në Dachau. Por masi kishte qenë në Mauthausen, i vetmi që shpëtoi nga kjo familje ishte djali i madh Mosi, dhe flas për familjen Arditi. Ai ishte dhe vazhdoi si një farmacist i nderuar dhe i respektuar, por nuk ka kur farë të dhënë se kjo familje nuk u mbrojt, apo se u shit në atë kohë. Nuk ka dhe për më tepër dihet qartë se përpara tyre italianët i kishin të skeduar se kush ishin dhe çfarë bënin apo ku banonin. Për më tepër, se në ardhjën e gjermanëve dokumentacioni i kuesturës ran dorë tyre. Një nga nusit e familjes, Thomas, ajo e quajtur Sara, apo pikërisht e shoqja e inxhinierit
duke marrë pjesë në polemika, falenderon popullin e Shkodrës për respektin dhe trajtimin ndaj familjes Arditi. Kjo tregon se familja është arrestuar më një herë në rrugën Badra dhe i shpëtoi vetëm Zhaku, i cili ishte në farmacinë e familjes. Ai merr vesh se janë marrë nga gjermanët dhe Gestapo dhe vrapron për t'i shpëtuar, por arrestohet për vete. Në fakt, Sara tregon se ai kthehet gjallë nga Prishtina. Por as i bëhet fjalë se gjen gjallë më gruan dhe fëmijët e deportuar. Janë disa shqiptarë që janë kthyer gjallë dhe në këtë vijë ishte dikur dhe baba im. Duke më treguar dhe atë pak që dinte me historinë e dhimbshme të farmacistit hebre. Por në fakt, ajo, pra Sara, tregon se kësaj familje, nga disa prej familjeve shkodrane, i është lutur për ndihmë. Ju kanë thënë si mund t'ju ndihmojmë, pra për t'i fshehur, dhe vetëm mos pranimi me ardhen e gjermanëve ka sjellë pastaj arrestimin e tyre dhe vrasjen në kampet e përqendrimit. E kjo duket qartë dhe në atë çfarë shprehet në cilësimet Komiteti i Veteranëve. Dario është shpallur dëshmor dhe të tjerë viktima. Dhe unë kam parasysh dosjen e diktaturës që deklaronin qëndrimin e mirë politik të tyre. Gjithashtu janë faktet e qarta të fshehjes të qytetarëve të tjerë me origjinë hebreje, të cilët ose u fshehen, ose u kthyen, e them në thojza, në musliman për të shpërtuar rrezikut të represaljes së Gestapos. Kurse familja Arditi ishte qartësisht e dukshme si me biznesin dhe me shtëpinë dhe lëvizjet në kohën ku rreziku i deportimit nga gjermanët ishte jashtëzakonisht i madh. Në dokumentacionin e tashmë dal për publikun janë pikërisht këto anëtarë të familjes Arditi. Por së bashku me to janë dhe Alush Shefqet Dibra, Shkodran i vrarë në Dakao, Ahmet Muho Cungu i çuar në Hamburg dhe i shliruar nga amerikanët, Gjergj Shkurtaj, internuar në Frankfurt dhe i liruar nga Amerikanët, Luiz Simon Sula, i vrarë me gaz në Dakao, po ashtu dhe Mjera Shpal Biba, i vrarë në Gjermani, për pa u caktuar mirë vendi, Ndrec Shtjefën Shtjefni, i kapur dhe internuar në Lingen dhe i liruar nga aleatët, Pashuk Simon Gjeravina, internuar në Hylz dhe i liruar nga aleatët, po në Hylze është internuar dhe Pashuk Simon Hila, i kthyer mbas lirimit nga aleatët, mbas ti Rok Nue Lazri, internuar në Zigen, pastaj Rifat Murat Laçaj, internuar në Hamburg, dhe i liruar nga Amerikanët, mbas tyre vjen Selim Beqir Golemi, internuar në Leipzig, dhe aty është vrarë dhe i pushkatuar. I fundit është Vebi Said Ramadani, internuar në Mauthausen dhe Erbil në Francë, dhe i ardhur gjallë në Shqipëri, në 7/3/1945. I shtova dhe këto personat cilët as nuk ishin hebrej dhe nuk janë kursyer nga gjermanët në mënyrë të qartë dhe për të thënë se normalisht që janë deportuar në të njëjtën kohë me familjen Arditi dhe pothuaj kanë bërë të njëjtën rrugë me këtë familje fatkeqe. Historitë e lartë të ndihmës, mbrojtjes dhe dalës zot nga shqiptarët të hebrejve në Shqipëri nuk mund të sfumohen nga tragjedia e një familje hebreje, e cila kishte fatin e keq të mos merrte masa për të mbrojtur në kushtet e një represale në muajin maj të vitit 1944. Por respekti dhe vazhdueshmëria e fatit të mirë të djalit të madh Mosi tregojnë dhe momentin e madh të një populli që nuk ishte dakord me asnjë lloj gjenocidi dhe me asnjë lloj hakmarrje raciale, sidomos me hebrejt. Ka dhe në Shkodër të tjerë me origjinë të tillë dhe padyshim, dhe kjo tregon se momenti ka qenë fatal për familjen Arditi. Gjithsesi, dokumentat vërtetojnë se familja që psoi dhe mbijetoi me djalin e tyre nuk u përsekutua më vonë, por nuk i doli asgjë në fakt që të tregonte për spionimin e tyre. Përndryshe, diktatura do të kishte përdorur këtë element jo kaq shumë për çështjen hebre, sa për të evidentuar njerëzit kundra tyre. Arrestimet e deportimit shumë shqiptarë vërtet u bën me disa bashkëpunëtorë për në Prishtinë, por kryesoret janë dokumentat në kuestura me emra dhe me emrat e komunistëve dhe nacionalistëve në ndëtrim pajt, por sigurisht me origjinë hebre në Shkodër dhe Bilesë në Tiranë. Ishin këto dokumentat që sollën tragjedinë e familjes Arditi.